Unë, kryesoregjia, lutem, a de pak ta sfidojnë ashtën dritën. Mjaftushim ju ka sfidu juve, pse nuk jeni në anën time, bra. Wow. Kush është çike? Kush është çike? Nuk është Afri Muçiqe. Wow. Po, jo veç unë, po këto e një kejt Kosova. Është Arben Ameti, veç po, po me ne minus një drejtore. Po, nuk e di sa vjet ka qenë, mirë po kos... kemi shku me të fotografi të vjetra të stafit. Pas ka jeli Facebooku të gazetarve. Sot veç staf kam shiku si ti që ke maltretu. Nuk e di që është dhja në e prort, mirë po. Hajde të shojmë tjetër kanë. Wow! Wow. Ti doni! Nuk e di pëse s'me kam një argentin edhe kamermona të busqesh, nuk e di. E mirat mirë të sësht, e mirat mirë të sësht që ka ndryshu jashtë zakonisht shumë. Ka ndryshu për të mirë. Për të mirë, a? Wow, qëfar dalime. Mduket se kanë qenë në fillime, nuk e di kur kanë qenë, nuk e di se në kohë kanë qenë. Hajde tjetërën. Kushtrimi. Wow, kushtrimi tipër. Majri, edhe po më duket koka të uknosh në kohën e vetë. Unë vetë kam pregatit këto dhe nuk e di pse më të uknosh kur presho. Dëgjosh më vjen mirë, i kena aty pak në kohë dhe drejtorat. Tepër të mira. Është drejtori i programacionit, Kushtrim Sadiku, e patëm Arben Ametin, drejtori i televizionit dhe drejtorin Fidan Ramën. Po. Hajde të shojmë ako atjer. Po, kena, më pas tjerë, po. Uknosh aty, po që. Maestro. Maestro. Maestro Ilir Tolaj. Kur si ka hek kompjuteri, po ndoket, gjithë. Shumë si ka hek kur muzika... A e fundit po thot besi... Wow, kush është më, e? Aktor turk, ka luajt në shumë seriale. Redaktore, kërë redaktore, më falni, televizionit djetë, Naim Sadiku. Wow! Qëfar ndryshimi drastik na e më Sadiku. Po, na e më Sadiku. Nuk e di qëfar moshe, nuk e di, po shumë tri edhe shumë ndryshimi madhë. Ua... Nuk e di, ka një kamermona të vëzqesh jazë. Kena mi sel gjdo dit ndryshimet, ha? Gjdo dit. Qëtu që... E mesre kemi gjinë më të bukur, femrore, jam onë edhe janë gjysa për të regajta, ashtu asë e kështu që shka keni fotografi publike, vaj, me det, vaj për juve, kështu që... Kërkejtë publike, vi që pëshini ma herët, sepse këtë keni me doa qëto. A të pëlqaj? Bajage, a? Ndryshimi ma. Bajage, mirë, po. Edhe dyqysh, kjo të regon që koa fluturon, kjo të regon që po fluturon koa, po njerëzit vetën të njëjtë. Edhe na kanë tregu gjithmonë që janë jetë. Po kom qef me ditë reagimin e Arbenit, Kushtrimit, Fidanit, Ilirit, jo, Naimit në këtu momente. Ose e majmë punën ose me zvetë. Po kom qef e do në njën e mi pytë. Mu konë që është dikush marrë me apo të... A keni arru që shini kohë në njerëz? A përshë që shpliturojnë koha? Bira korqa. Elim, po. I banem që të sfida edhe shumë interesante, por të edin e përmenim edhe pak ma herët që kena me